Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në kanalin Mëso Anglisht Falas. Në mësimin e sotëm do të mësojmë një tjetër folje shumë të rëndësishme në në gjuhën angleze, siç është folja zgjohem ose në anglisht mund të thuash to wake up. To wake up. Pa humbur kohë, fillojmë me zgjedhimin e foljes. Fillojmë sigurisht me veten e parë njëjës, pra unë zgjohem. Në anglisht mund të thuash I wake up. I wake up. Për shembull, unë zgjohem herët çdo mëngjes. Në anglisht mund të thuash I wake up early every morning. I wake up early every morning. Unë zakonisht zgjohem vonë. I usually wake up late. I usually wake up late. Dhe fjalia e tretë, unë zgjohem në orën 7, në anglisht mund të thuash I wake up at 7 o'clock. I wake up at 7 o'clock. Më pas kemi veten e dytë, pra ti zgjohesh. Në anglisht mund të thuash you wake up. You wake up. Për shembull, ti zgjohesh herët çdo ditë. You wake up early every day. You wake up early every day. Ti zgjohesh dhe ha mëngjes. You wake up and eat breakfast. You wake up and eat breakfast. Dhe fjalia e tretë, ti zgjohesh dhe shkon në punë. You wake up and go to work. You wake up and go to work. Më pas kemi ai ajo zgjohet. Në anglisht mund të thuash he she wakes up. He she wakes up. Për shembull, ai ajo zgjohet para të gjithëve. Në anglisht mund të thuash he she wakes up before everyone else. He she wakes up before everyone else. Ai ose ajo zgjohet dhe hap dritaren, në anglisht mund të thuash he she wakes up and opens the window. He she wakes up and opens the window. Dhe shprehja e tretë, ai ose ajo zgjohet dhe pi një gotë ujë, në anglisht mund të thuash he she wakes up and drinks a glass of water. He she wakes up and drinks a glass of water. Më pas kemi ne zgjohemi. Në anglisht mund të thuash we wake up. We wake up. Për shembull, Ne zgjohemi dhe përgatitemi për punë. We wake up and get ready for work. We wake up and get ready for work. Ne zgjohemi dhe hamë mëngjes si familje. We wake up and eat breakfast as a family. We wake up and eat breakfast as a family. Dhe shprehja e tretë, ne zgjohemi kur lind dielli. We wake up when the sun rises. We wake up when the sun rises. Më pas më pas kemi ju zgjoheni. Pra në shumës. Në anglisht mund të thoni you wake up. You wake up. Për shembull, ju zgjoheni dhe përgatisni çantat. You wake up and prepare your bags. You wake up and prepare your bags. Më pas kemi shembullin e dytë, ju zgjoheni dhe hapni perdet. You wake up and open the curtains. You wake up and open the curtains. Dhe shprehja e fundit, ju zgjoheni dhe dëgjoni lajmet e mëngjesit. You wake up and listen to the morning news. You wake up and listen to the morning news. Më, më pas kemi vetën e tretë shumës, vetën e fundit, ata ato zgjohen. Në anglisht mund të thuash they wake up. They wake up. Për shembull, ata ose ato zgjohen dhe dalin jashtë. They wake up and go outside. They wake up and go outside. Shembulli i dytë, ata ose ato zgjohen dhe shohin diellin, në anglisht mund të thuash they wake up and see the sun. They wake up and see the sun. Dhe shprehja e fundit, ata ose ato zgjohen dhe dëgjojnë muzikë. They wake up and listen to music. They wake up and listen to music. Kjo ishte folja zgjohem në gjuhën angleze. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i vlefshëm. Faleminderit për vëmendjen dhe shihemi në videon e radhës. Goodbye.